të ndëruar miq, u rikthyem në programin e mëngjesit për ditën mbarë këtu në Radio Televizionin 21 dhe tani është koha bisedës në studio ku sot do t'i kushtojmë këtë pjesë padyshim njërit prej festivaleve më prestigjioze në vend, i cili është vlerësuar si një nga festivalet më të mira në botë. Të kësaj kategorie bëhet fjalë për festivalin e filmit të shkurt dhe dokumentar DokuFest, i cili mbahet tradicionalisht në Prizren. Këtë vit do ta ketë edicionin e 20, por përveç ditëve kur mbahet ceremonia e festivalit, organizatorët e DokuFestit gjatë gjithë vitit organizojnë aktivitete të ndryshme për kinematografi. E nesër ky festival organizon ceremoninë e çmimit nga audienca e të rinjëve, një çmim ky i cili padyshim që është shumë i rëndësishëm për edukimin e gjeneratave të reja në fushën e kinematografisë. E për këtë ne do të flasim me producentën e këtij festivali, Alba Çakalli. Alba, mirëmëngjesit dhe mirë se ke ardhur. Mirëmëngjes edhe për juva. Si ka qenë së pari ky vit për DokuFestin, duke qenë se keni pas aktivitete ndërkohë, por pandemia padyshim që ka ndikuar edhe tek ju? Edicioni 19 i festivalit, që si është viti i kalum, ka qenë në formatin online, është realizu për herë të parë, në fakt, mas 18 viteve, edhe ka rezultu me sukses, drejt me thonë edhe nasi kemi prit që ka me pas qashtë sukses, po këtë vit po planifikojme pas aktivitetet të ndryshme, pas festivalit kemi vazhdu mas nejme aktivitetet në përshkolla, në kuadrë të departamentit të edukimit DokuLab, ku kemi bashkëpunime të ndryshme me shkollat të mesme dhe shkollat të mesme të ulta. Njëra për aktiviteteve vjetore që i mbajmë na, është edhe çmimi i ceremonia e çmimeve nga audienca e re, e cila është në partneritet me Akademinë Evropiane të Filmit, që organizohet që 8 vite me radhë, ku Prizreni e përfaqëson Kosovën në mesin e 38 shteteve të ndryshme edhe 46 qyteteve të ndryshme të Evropës, përfshirë edhe Australinë. Duke qenë pjesë e këti çmimit të audiencës të rinjëve dhe të Akademisë Evropiane të Filmit, kjo është një dëshmi e suksesit që ka arrit DokuFesti dhe e cilësis që ka këtë festival. Si keni arrit diri këtu? Ndosha janë këto që të sapo i thash. Po, veç i tha disa komplimente që të falenderojmë. Deri këtu është punë e 20 viteve të shumë të akshu të ekipit të DokuFestit, edhe puna e palodhshme e ekipit DokuFestit, edhe suksesi që e ka tregu deri qëtashti, është rezultat i këtyne që po vjenë, të më thonë që sot për prezentojmë këtë ceremoninë e çmimeve. Gjithashtu, DokuFesti është edhe pjesë e, të më thonë, është festival që kualifikohet, është festival kualifikues nga BAFTA, është një festival tjetër prestigjios, po ashtu edhe është pjesë Akademisë Evropiane të Filmit, që është institucioni ma i rëndësishëm në Evropë në botën e filmit, edhe të gjitha këto janë rezultat në fakti punës edhe pasionit edhe dashnisë që e kemi ndaj festivalit, tërësisht si ekip i DokuFestit. Do doja të flisim tash pak edhe për ngjarjen e ditës së nesërme, që është çmimi nga audienca e të rinjëve. Spari, si organizohet kjo eveniment, cilët të rinj mund të jenë pjesë e këti çmimi, kush mund të kontribuoj me votën e tyre? Ky, si që ceka edhe ma herët, në fakt ky event organizohet që 8 vite me radhë, edhe deri para 2 viteve e kemi organizu në DokuKino fizikisht. Deri tash kemi pas pjestar dikur edhe 600 nxënës, të cilët i kemi përzgjedh edhe në kuadrë, të më thonë, në kuadrë të bashkëpunimit me nxënësat edhe me mësimdhënësit e shkollave të mesme dhe të mesme të ulta. Të rinjt e moshës 12 deri në 14 vjet i shikojnë 3 filma të ndryshëm që janë të përshtatshme për moshën e tyre, edhe në fund votojnë për vendin e parë, vendin e dytë dhe vendin e tretë. Deri qëtashti kemi pas dikur edhe 600 pjesëmarës, të cilët po ashtu edhe këtë vit, do të jenë diku rreth 30 pjesëmarrës prej tyre. Mirë po, dy edicionet e fundit jemi detyruar me organizu online, nuk kemi mujtë me imbledhë në DokuKino, por edicioni i kaluam gjithashtu ka rezultu me sukses. Në fund, pasi që ti shikojnë, i kanë diku rreth 3 dit, i kanë pas në fakt, sot është dita e fundit, prej 22 prillit deri me 24 i kanë pas 3 dit kohë për me i shiku filmat, gjithashtu kanë mbajtë edhe diskutimet të ndryshme me pjesëtarë ekipin e DokuFestit online, për me mujtë me e votu sa ma në formë objektive filmin, në mënyrë që të ketë merita të caktume ai që fiton. Nesër në ora 7, do të shfaqet ceremonia
drejt për drejt nga Berlini, ku të gjitha shtetet pjesëmarrëse, përfshirë edhe Prizreni, të t'i prezantojnë pikt për filmat fitus të vendit të tyre. Në fund, krejt pikt, dhe më thonë, prej krejt shteteve të ndryshme mbledhen, edhe shpallët fitusi, të cilën mund të ndiqni po ashtu nga portalet edhe rrjetet sociale të DokuFestit, për me mujtë me i po këta tri filmat mirë, të cilat janë, njëna prej tyre është Pinokio, filmi i dytë është The Crossing edhe Wolfwalkers, jonë filma tepër të mirë. I vëmë po edhe përshpresojmë që kemi me mujtë në të arbën me i shfaqe me ndoku kino nëse mundëm me i marë. Ta tre filma po besoj që i kanë qenë opcionet e vetme për të gjithë fëmijët kudo që i kanë parë në krejtë botën dhe ta kanë pasë mundësi pra që të votojnë këta tre filma të cilët janë nga vendet të ndryshme të Evropës. Gjithashtu në fund, pjesëmarrësit që janë votus, përmëne, që janë pjesë të jurisë, ata certifikohen të cilën edhe mundën me pas për me mujtë me hynë punë në të ardhmen. Pa tjetër, një CV shumë e mirë është që të fillojnë të merën duke qenë juri me një event kaq të rëndësishëm. Është mundësi shumë e mirë për kritikë dashëm të filmit. Pa tjetër që po, dhe DokuFesti realisht kështu kontribon gjatë gjithë kohës me DokuLab, i cili organizon gjdo vit, e përmendët edhe më herët, takime me të rinjët për t'i edukuar ata në fushën e kinematografisë. DokuLab është departamenti edukimit, i cili është ma shumë se 12 vite i themeluar, edhe në kuadrë të DokuLab ne shfaqim filma edhe krijojmë manuale ekstrakurikulare në mënyrë të për me i kontribu përdorimit të filmit në procesin e mësimdhënies. Kemi bashkëpunim diku me mbi 16 komunat të ndryshme të Kosovës, bashkëpunimet të ndryshme kemi me shkolla publike si dhe private, me mësimdhënës, të cilat në ndihmojnë në hartimin e këtyre manualeve, po ashtu këto manuale janë të publikuara, të cilat ato që janë të përfundume, janë të publikuara në webfaqen e DokuFestit, dokufestvizlab.com, është webfaqja e dedikume për këtë departament, ku mësimdhënësit kanë qasje për me mujtë me hy edhe me marë materiale ekstra për me mujtë me kontribu sa ma shumë në procesin e mësimdhënës. Pa tjetër që po dhe një aktivitet shumë i rëndësishëm pra ky, por gjithsesi tash kemi këtu dhe ne do të marrim informacionet më të shumta për DokuFestin, pa dyshim edhe për këtë edicion të 20 të festivalit, për të cilin tash më datat janë bërë të ditura. Si do të mbahet kjo edicion i DokuFestit, kur do të mbahet dhe sigurisht kur audienca e rregullt e DokuFestit, ata të cilët e duan këtë festival, sepse është një lidhje shpirtërore, mund të themë, që e kanë krijuar audienca me këtë festival, kur do të kenë mundësi që të vinë në Prizren për DokuFestin kësaj radhe? Po shpresojmë që kemi me i pa në Prizren. Po, prandaj po bëj pyetjen, kur do të vinë në Prizren, duke shpresu? Këtë vit është vit shumë i veçantë për neve, po ashtu edhe për audiencën tonë, se është 20 vjetori, cilën e kemi pritë shumë edhe kemi pas qef, kemi pas shumë ëndrat të ndryshme për me mujtë me përjetu të qëjmë vitin. Mirë po, përshka këtë pandemis, të ashtë i përduhet edhe normalisht me pas konsideratë edhe për shëndetin e qytetarve, edhe përshka këtë situatët globale që tashmoveq u ambientum për një vjetë. Festivalin po shpresojmë edhe po punojmë në atë në atë drejtim për me mujtë me realizu në formatin hybrid, atë online, përshka kësia kemi marë dorën mo vitit kalum, pre vitit kalum, edhe fizik. Planifikimet tona janë nëse nuk ka, du më thonë, ndo një ndryshim në reguloret e normalisht nga Ministria e Shëndetësis, përshpesojmë që kemi mujtë me i hap kinemat në ambient hapun, gjithashtu edhe me organizu disa performansa muzikore gjatë datave 6-14 gusht. Sigurisht gushti dhe Prizreni identifikohen me DokuFestin tashmë, përveç trashëgimisë kulturore, cila është në 365 ditët e vitit. Alba, pa dyshim që dëdoja të dija pak më shumë për aplikimet. E di që në DokuFest zakonisht ka me mira filma që aplikojnë për 100 pjesë e festivalit, për të pretenduar qmimet e këti festivali, cili thate dhe më herë që është kualifikuas edhe për BAFTA. Si ka qenë këtë vit? Këtë vit i kemi pas, në thirja ka qene hapun prej një nëntorit, edhe është mbyllë me 15 prill, edhe i kemi dikur e 3.000 aplikime. Kjo nga të regon që në fakt regjisorët e filmave, producentat e filmave, me nëzis presin me u thunë për botë, gjithashtu edhe marë me vizitu Prizrenin.
Kështu që numri muj me thonë që ka qenë pak ma i nalë se vitin e kalumë, para pandemisë, kërë kemi pas aplikimet. Na po shpresojmë që kemi me mujtë me u përmbush dëshiren atyre edhe me i pas krejt mu taku bashkë me audiencën lokale dhe regionale në Prizren. Gjithashtu, edhe ne po shpresojmë që tjetë ashtu, por pa dyshim që Dokufesti Rëndom ka edhe një temë bazë të festivalit, për cilën sigurisht tash ndoshta është pak herët flasim, janë ato ditët pak para festivalit kur bëhen të ditura. Kemi përcaktuar diçka apo ende jemi të punu në atë drejtim? Po është në fakt edhe çka është për neve festive, këtë vit është 20 vjetori i festivalit. Dhe më thonë, njëna prej sanave ma të rëndësishme këtë vit ka me qenë edhe me e festu festivalin. Dhe më thonë, vetë prezencën, bajtjen edhe suksesin e festivalit, bashkë me audiencën, me cilat edhe me regjisorët e filmit, edhe normalisht me ekipin e Dokufestit, se pa ata nuk ishë mujtë me qenë këtu ku është sot. Dokufesti është edhe një mbështetës shumë i madhe i krijuesve për të bërë filma. Kështu ka ndodhe edhe me Samir Karahodën, filmit cilit në mes, pa dyshim me suksesin e ti në Berlinale, nominimin në Berlinale, por edhe pjesmarjen dhe fitimin e disa qmimeve në festivalet ndryshme të botës. Besoj që edhe kjo do tjetë pjesë e festës festivalit Dokufest. Po, fakt, Samir Karahoda është e pregatit filmin e dytë, në cilin... Ka përfundu gjirimet, apo është duke gjiruar edhe në tutje? I ka përfundu gjirimet, për detajet të ullësish për qasim. Samiri bën rallë filma, por kur bën? Po, po. Oshtë edhe programeri i filmave të shkurt, oshtë që sa vite gati prej fillimit me Dokufestin, po premiera e filmit do të shfaqet edhe në Dokufest, premiera nacionale e filmit të ri të Samirit. Në mes përbësoj që ka qenë një gëzim jo vetëm për Samirin dhe për Dokufestin, për gjithë Kosovën, sepse përveç që prezentoj një film të sukses shumë të prodhuar në Kosovë dhe nga shqiptarët e Kosovës, është po kështu një film i cili ka gëzuar gjithë Kosovën, sepse prezentoj një tem shumë interesante, prezentoj një temën e barazis në familje. Edhe fenomenit. Të ndërtimit të shpijave të njëta. Identike. Sigurisht, Alba, nëse kemi harru me përmenë diçka për Dokufestin, në mundova paka shumë që të qëndroj në ato informacione që janë publikuar dhere më tani nga ju si organizatë, por gjithësësi, nëse kemi harru diçka... Me që e përmenë me dhe prodhimin e filmave, në dhe në produksionin e filmave, veç vlenë me u përmenë që generata e nëntë e shkollës e filmit, që është në kuadrë të departamentin Dokulab, do të aketë po ashtu premierën e filmave të tyre në Dokufest. Gjdo vit, Dokufesti i trajnon, i mëson, nxënësit e shkollave të mesme, se qysh, do më thonë, prej momentit të zhvillimit të idesë, deri të postprodukcioni, për me mujtë me e prodhu një film dokumentar, kryesisht në temat të caktuara me cilat i preokupojnë të rritë e qasaj moshë, që janë kryesisht tema sociale, edhe filmat e tyre, pasi që të shfaqen në Dokufest, vazhdojnë me u distribu në përvendet të ndryshme të botës, në për festivalet të ndryshme, ku edhe disa për e tyre ndër vite kanë fitu edhe qmime, edhe po shpresojmë që ka me pas Samira të së ardhmes në kuadrë të shkollës të filmit. Samir që kontriboni në krijuës të rinjë. Bëm krejt në Samir. Samir për shëndetje. Alba, unë falenderoj shumë që ishte pjesë e programit mëngjesit dhe ndave me neve këtë informacion të rëndësishëm që nesër Dokufesti dhe të rinjë të Prizrenit do t'jenë pjesë e ceremonisë së qmimin nga audienca të rinjëve, pa dyshim që ne presim edhe këtë edicion të festivalit ku presim befasit shumë të nga ju. Falenderoj shumë edhe për juve.